Pritëshmërive dhe mundësive reale për këto pritëshmëri publike që ka për hetimin që mund të bojë prokuroria e posatës. Më bledi, duhet i ullim pritëshmërit, apo duhet të rrisi spaku nivelin e hetimit, sin horizontalisht edhe vertikalisht. Pritëshmërit nuk është se duhet i ullim, normalisht duhet të kemi akoma më të larta dhe... Po shkopin majgjirë e ka thunë dumanin, e nuk e kemi. Absolutisht, shkipo. Në me dhe... thënë... Dhe dhe dumani dhe gjithë prokurorët e tjerë. Të, tjer, të kërkojmë, po të jemi dhe me këmë në takë. Varen dhe nga gjukatat. Ne themi shpesh dumani, dumani, prokuroria spaku, por ama në fund një vendim e jemë gjukata. Dhe parësisht se ka marrë këtë bujnë e madhe spaku këtë emri, se është organi që kryen e timin, por në fund dhe ndosë gjukata. Dhe është një problem që ne kemi rritur dhe kemi përseritur gjithë ato erë që nuk mund të kemi prishmëri vetë me masa sigurimit më dha dhe masa sigurimit të ashpra. Ne duhet të kemi gjykime dhe hetime. Qëfar kërkon spaku nga publiku? Qëfar kërkon spaku si mbështetje spaku... për të shkuar më tutje? Këtu kërkon nga institucionet spaku... që të bëjnë dhe tyre në tyre dhe të qojnë kalzime. Tjetër, qëfar kërkon nga të tjerë, nga institucionet e tjera? Pse jo edhe nga legislativi, mm -hmm. apo edhe nga të shëshëria? Spaku në mund të kërkoj, ndryshime ligjore ndoshta nga qeveria, por duke qënë se i ka hapur dhe një luft të hapur. Konflikt, duam konflikt i drejt për drejtër. Qeveri, Dar sepse er, si shtam ka kryuar qeveri paralele tani në pasekurave, por ne duhet të kuptojmë që nuk janë qytetarët ata që do të zidhin pritë e dumanit, por është shteti me, me ndryshimet një gjore që mund të sili për të arritur dhe pritë shmerit që dumani kërkonë ndryshime ligjore të tipit? Ndryshime ligjore të tipit, për shumë mund të rritet budgeti, mund të marim pajisje isi mëzë sofistikuara, mund të shtoj staf aty, ku me të vërtet të risi dhe cilësin e jetimit, se duhet kuptojmë që ajo është një progurim e strukture posashme, por ka dhe agentet e bëkës të cilët për mua nuk është konsoliduar akoma si prokurori dhe kërkon edhe një, nështë edhe një tre vjeqarë që të arinë ato standarte që ta ketë një database godxat të zjeruar të gjithë situatës uh, kriminale, shtetërore, ndoshta dhe gjitha më radhë. Uh, për momentin ka goditur ato uh, episode dhe ato njarje që janë shumë të dukshme, por duhet të rafinojnë të vetë të katoj që ndoshta dhe shien mes reshtave.